Fitorja në Big Brother VIP Albania 4 nuk i solli vetëm çmimin e madh prej 100.000 eurosh Gjestit, por edhe një shpërthim të vërtet në rrjetet sociale. Vetëm pak minuta pas shpalljes si fitues, profili i tij në Instagram njohu një rritje të menjëhershme të ndjekësve. Nga 544.000 që kishte më herët, numri u rrit me shpejtësi, duke arritur në afro 552.000 ndjekës. Ky reagim i menjëhershëm nga publiku tregon për ndikimin e madh që ka pasur ai gjatë qëndrimit në shtëpi dhe mbështetjen e madhe që ka fituar nga shqiptarët brenda dhe jashtë vendit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.